të gjitha votat e lëvizjes socialiste për integrim kanë shkuar në drejtimin e Durrës. Së dyti, kjo është meriton një analizë më komplekse, por natyrisht një defekt në mos përputhjen ndoshta të gjitha votave të kandidatit me të aleancës, duhet ta gjejmë në faktin që të gjithë ne kemi një përgjegjësi, duke filluar nga unë i pari, sepse parashikoja i fitore është shumë të thellë dhe natyrisht edhe shumë përfaqësues apo drejtues të tjerë, por edhe vetë elektorati i majtë në kryeqytet kishte besim në një fitore mjaft bindëse të kandidatit tonë të përbashkët, zotit Erjon Velia, të cilin duhet ta vlerësoj për një fushat jashtëzakonisht energjike dhe me propozime mjaft konkrete që ka realizuar. Pra në rast se ka disa probleme, këto duhet i kërkojmë tek një eufori për vetë e përsin që kishte majoranca jonë,